mysafir në zyrën tamë se dhe kam Hetem Vrajullin. Hetem Vrajulli ka punu në Ministrit Mbrojtjes nga marë si vitit 2021 për 3 vite më radhë. Fillimisht si vëzic i Ministrit Armand Meha, pastaj vëzic i zëvëns Ministrit Shemsi Sylla, në bazë bisedës që e kumbo me Hetemin, i cili mu ka lajmëru vetë, ka shumë gjana me kalëzu për atë ministri, po sa qërështë për zëvëns Ministrin Shemsi Sylla, Hete mirë se irdhe. Mirë se gjeta. E lodhë? Jo ka pak. Qëka e ka pan? Qëtash po të kalëzoj veç të nejtë, jam. A po? Po. Ti ke punu në Ministrit Mbrojtjes, a? Kumë punu Ministrit në Mbrojtjes, që akum njës 5.21.3.2021. 23.2021, dhe i kur? Deri me të 7.7.2023, kur më ka, unë kam largu pe i punës, ka pa kërfar arsye. Pse të kanë largu? Për arsye të Shemsi Syles. Qka është problemi me Shemsi Syles? Po, problemi me Shemsi Syles, pe që ka ardhë atë, problemi ka ndodhë në fillim. Mas pare që mos me ra dakord, për shembull Shemsi Syles me Armand Mehen, e ka orry qatë shumë. Armandin, a? Armandin, Armand Mehen, ministrin e mbrojtjes, për arsye pse nuk pja ndërprejnë të nderin Benidunës. Okay. Po, edhe se qërëm ka nërë dokumentat e ke pe Gjermonis, që Benidona me dokumente false ka morë këtë tender. Shëmsia i theke Armandit që më ka nërë dokumente pe Gjermanis që false. Benidona ka false, po? Po, me dokumenta false. Okay. Po, edhe i thirke ushtartë me shkuve të mjeki, nëse ko është peshkë sot, me shku të mjeki me thonë jena dzerlu të hongër peshqi. Ti e keni që shtu të i thonë Shëmsia? Shëmsia të i thonë ushtarëve thirke aty, edhe i tani kur dalë qëmë me shku për i shpisë të dhirë ke njerën dhe ke 5-6 ushtarë kanë me shku nesër të mjeki që ju në helmun këshë me peshqit Benidonës. Edhe Armand Meja i ka thonë në sy nuk tash nuk ja këputi kontratën dhe që ka ardhë Armand Meja i ka në zyre e diqka i ka ju në përlo me to se zumë lanë me imrena dhe që i tha Armand Meja që s'ka birë nane kështë më shkarë kam piktuit Shemi tha Armand Meja. Edhe kur dula Armendi shkojnë në zyret vetë, tha shabobre, tha kësëm gjahalo mu që unë e dalja koj njone mba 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 mba, që akun po, ku që s'kun po, me që si pjollë, si ashtoj, as që amohaj. Kur unë e vo, ku shkoj kja i mbledhje. Ti gjatë qësoj ku, a jekon shoferi Armendit, a ishemës? Ishemës. Shemsis, po. Edhe, danda me thash ku me di, thash që akane me vete, thash shabobre, që i punë të tua? Kusë të bënë në Shemsi? Shemi. Dhe dhe i këqyra për të mija. Edhe kur... Tash... Shkoj kem lidhje, kur vi kipim lidhje, beso po të kalëzoj që... Në shtime, me pas marrë në njërë, pe shtimes, me pas marrë pas pruqatë, ma i qeti shkonë se ke. Kushe kem lidhje me ministrin, na? Kushe kem, ta kem ministrin, që me në gjithë kam pas më lidhje, kur vi ke po të kalëzoj i trend. Mo dita jam, së kona jo? Ja. Ja. Dhej, se dhej që më tha shkoth, masani zdi zove, tha shkoth i rrët sekretarin, dhej që i thash sekretarit, që qa pa thëm ija. Kusho konë sekretarin atë ku? Që i kanë rrubat, ma shpesh i kanë rrubat, sekretarit se qerapat. Po. Edhe e thira qatë sekretarin, Abdul Kader. Okej. Okay. Po, thash po thirë zavean, si thash që është qa pa thëm, Kader, he? Abdul Kader, he? Muz ga bo, thash me ma nervozu, thash se, po të kalëzoj që tu thash, me to mod nuk është dita jam. Okej. Okay. Na u bo, bo, u hije, ka full me to kur dul. Zavenc, ma ka të rije këtë imi veç, farete. Ka to mus ma nervozot Zavencin, se me muk i pun. Tha hetem, tha qërë Zavenc është të firë, thash, e mirë po, edhe qështu. Po, ato... E ty kusht ka shtin punë atë? Enver Dugullë. Enver Dugullë. Po, Enver Dugullë ma ka dit gjendë ekonomike, që kom të keqe. Djallin me Down sindrom, në qërëtën të matë që nësë më kam pranu, e në veri më ka di gjendin, ka thonë, hajtë të një maj. Edhe, i këmë thonë në veri, u e në verë, bje se në Shqiptarë, po tëpë që këmë këtjesë për të si për popën tëmë. Pasha zotin, Kim Jungit, nuk i rrënë shoferi hadër, që shë këmë nejtë Shemsi Syles. Okay. E, po të ka thonë, që shë këmë nejtë hadër. A më ka shti me e bojtë edhe ka thonë orë, shka merë të qëtë spitali, dhe të kontrolum, e këtën ka thonë, po të kalë... kashti me bëhë dhe punë tjera jashtë ministrisa? Po, po një, qikur ti për shemë të gjithasht me thonë, shko me re, një katonor të amin, bjerë të spitali, dita po kontrolën, edhe të këthema katonë, edhe e akum këthim katonë. Ka poza i gjollë me hinë në operacion, diqka për kom, edhe si ka shkue, ka thirë, shemi, pëse se shkue, ja, la, kur i thash atina, pëse nuk shkove, ku shkëshan poshje,
Tha, dhe tha që një e mirë e këtina, tha ma nëzër për hunç mua. Ja. Një të mirë që ma bënë shumë që styrja, tha më delë për hunç. Katunori ti, tha? Katunori ti. Po, kur thash, për vetje e kia, dhe më dhemë ke. Qëto që për i thunë qëto, a jenë gjendje mi thonë edhe në prokurorinë, nëse tirë prokurorinë. A, krejt, krejt, krejt. Jo, jo, jo në prokurorinë, po ku të kinë qep? Dhe më thonë, ti jenë gjendje me dëshmu dhe për që ato që ka thonë, e keni të i thonë, të i thonë ushtarëve, helmuhi, se... Thunë, shkone të mjeki, thunë i kena hongër peshi dje, në kasorënë, e diqka si e mirë, e po të udhënë musë jemi helmu me peshi. Okay. Po, edhe ju gazetarë nuk e thonë, njerit vërtetin kur në sy. E ti e keni që to të i thonë, po, me vesh tu e keni. Po, po, që atë, se atë të nejtë dikur, aj, veç, hej, që aj, për atë, atë, për shka orë, veç me bo vërlëk. Kur shlusë? Shemë të sigurë. Se në koftorë dhaj, diçka me po të mirë, që atë në ministri mbrojtjes, unë e sot vetën ka në peqes. Su metë njere pesho, që po të kalzoj me renë. Ishëm të hije. Ku të hi? Ministri. Po. Po. Bashkim jashori u konë të dollë. Ajtë si kanë gjofë, thasë kush është në qatë kerru në botë, regjistime, kretik. Kush kebre që kjo, thasë bashkim jashori. E, po t'ja ka ojnonën kështë, kështë, se ma pesë në kohë. Ja, ja. Po asho... Bekimin e ka shajta? Ha? Bekimin e shajta? Komandon... Bashkimin. Bashkimin. Po. Bashkimin, po, bashkimin, shefin e po, ushtërisë. Po, po. Edhe unë në veqë në lehë këshyra. Shkova e shtry. Tha qaj autov. Që e lasha, të besë sot që nga rorë. Tu së qatë, qaq. Po. Qaq, shumë që bonë në rëvës, thash, aj, po me din, thash, këtë kam punu për pora këtu. E, në gjëmë, bëhë kishë onër me veti. Po. Edhe unë pa të në thonë gjinja mua të. Po të kalëzaj, tha, që i keni bërë, tha, ministri, që i keni prurë, ishëm se syjle, tha, kur kur si ka bërë, se ma pisë nuk ka. E, i thëjshë në syjle, zavendës, që ka përfolëshin keshë për ty që të, tha, shko me konë gjina është vallë. I e tha, unë si ku më bërë, fa i kërkojna, si ku më bërë kërkojna ku gjo, tha, po për ty përfolë, një për muë. A është e vërti? E pëse të tha ashtu? Ha? A ka bon deshja aja qka? Po, a i ka bon deshjin Graçanic, po. Një ofë dit e ka pos kjerin me veti. Kur ma pruni kjerin bromje, bom aksident. Okej. Okay. Tha, zavendës, tha, shë evro, tha, jo. Që kjerë? Tha, jo, dhe ma kanë rrugë gjilë të vlovit me traktor. Ma kanë rrugë djemë të vlovit me traktor? Me traktor në katën. Edhe unë me nuf, tha, zavendës minister, që ta vëdhesh sigurimin e shtetit, nuk rranë, ma thotë vërtetën. Se, më thëjke, kur me armen bëjen, kur së në njësë, dikon bashkë. Kur, kur s'ka me të kur heqë. Shkaj ke, armen bëja u njësëke. He, a mujna minë zonë, të shapu. Ku mos minë zonë, ata 80%, unë e 200. A ishtë në kërku i grashet i 200, a? Po që, unë e kom edhe video këtu. Po. 200 ur. E pe këtu. Po, po. Dhe 230 i kumë kërë. Dhe 230. Dhe 230. Ja nuk të thaj kaj që pishkel regullat e komunikacionit anaj sana? Po që po qëfartë regullat? Po së interesoj ke mëre? Hiq. Po unë i kumë tha ku jem su kështu me vëzit. Tha shë zaven, so ki ti kilometa për para, unë e thash kom rekfers. Qështu? A merë kë fuqin kështë mësia, dhe më thonë. A, sa li zyba. A u të akoj këshpesh me salina? Po, sa li, po, a i bënë e menë, hajde që janë qika. Unë ishë kësha për shemë e bësha që të me bisedu me ty, shko unë gjësha qenë tavolinë. Unë e unë qëra, edhe me fatë me humogën, ti në zatë u dollë ka fulë. Ja, ja. Po, kur kërën një vëzit, a ju largu për i vetë vendosës. A po, a? Po, e ke, mështë kallë të kërkojnë a që ju më konë me ta. Okej. Okay. Edhe kur në i gazetarë, të rëtë kësë, nëse i ardhë, ardhë në kërë me neve. Mos të ta din kur kush që po vje me neve. E vi këne gazetar me të në kërra? Shoferi që ati jina, për shemë, që konë a drejtar e rritë të kësë, a zavendës. Po? A jep ke me neve në kërë, shoferi tina, vi ke thaot me mas neve. E aj drejtar e rritë të kësë me juve në kërë. Cëllë jo konë adin? E di, ato ja. Në gjëpith minis. Ja, ja. Rilinde. Rilinde Gervalla. A vi ke me të, a? Po. Edhe bile, nga, tha musikal zotha që është me neve. Mos le ta din ti orën. Ha? Ça folshin? Po ata për mash, a din? Veshën.